Veprimit shmenduri drejtoreshës së gjimnazit Sami Frashri, ja çfarë bëri një ditë pas tërmetit. Një vendim katastrofik mund të quhet ai drejtoreshës së gjimnazit Sami Frashri në Tiranë, Teuta Dobi, e cila sipas burimeve të sigurta nga mediat një ditë pas tërmetit të 26 nëntorit lejoi nxënësit të hynin në shkollë për të zhvilluar një provim në lëndën e gjermanishtes. Sot është marrë vendimi për ta shkarkuar nga puna zonjën Dobi. Në kohën kur toka ende dritej nga pasgoditjet e tërmetit 6.4 ballësh, drejtoresha mori guximin të çel dyert të shkollës duke rrezikuar jetën e nxënësve. Sami Frashri është një nga shkollat që ka pësuar dëme të shumta edhe përpasoi është klasifikuar nga inxhinierët jashtë funksionit.